Do të flasim për lojrat olimpike e Paris 2024 dhe do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me Gerti Shimën, sekretari përgjithshëm i Kokshit. Do të Shima, të përshëndes dhe faleminderit që jeni në studion e RTS 24. Përshëndetje, mirë se vini. Fillimisht, si është atmosfera në lojrat olimpike e Paris 2024, atmosfera e përgjithshme dhe më pas për të kaluar dhe tek përfaqësuesja e Shqipërisë? Atmosfera është e mirë, kuptohet, jemi lojrat olimpike, evenimenti më i madh sportiv i rrugëve toksor, kështu që çdo gjë po shkon në mënyrën më të mirë të mundshme. Edhe temperaturat po favorizojnë, përveç këtyre dy ditëve që ka qenë pak mbi normalen temperaturë gati 38-40 gradë, por nga çdo ditë domethënë garat po bëhen akoma më shumë interesante. Po ashtu ne kemi përfunduar me dy sportistët tanë të notit. Jemi në pritje të garës së dytë të Manjola Akoninit nesër duke filluar nga ora 9, ku presim që të ketë një rezultat të mirë, sepse është në garën e vetë 25 metra me zjarë. Pastaj jemi në pritje të atletikës me Franco Burraj në datën 3, 900 metra dhe pastaj të kampiones tonë Luisa Gega dhe për të lënë për më mbrapa tre mundësat që do t'jenë nga data 8-9-10 gusht, ku pretendojmë duke filluar nga Luisa, dhe të mundësat pretendojmë edhe për rezultatet, apo pse jo dhe një medalje. Si ka qenë përfaqësimi i sportistëve tanë në këto lojra olimpike? Mund të them, duke filluar me notin, që kanë qenë dy sportistë mjaftëri, si Kaltra, po ashtu dhe Grisi, paraqitja ka qenë e mirë, ka qenë lojrat e para, normalisht emocione, por që është një eksperiencë e bukur dhe besoj që ato kanë përmirësuar kohët e tyre, pavarësisht se në këto disiplina, sidomos të notit, duhet shumë punë dhe përkushtim që të arrisë në nivele të larta, duhen dhe kushte, por gjithsesi sportistët janë në gjendjen e tyre optimale, janë gjendjen e tyre më të mirë, shpresojmë shumë para dy ditësh në bashkuar edhe Luisa me Frankon. Kështu që ato kanë filluar dhe stërvitjet, ato stërvitjet e fundit para garave zyrtare të datës 3 dhe 4, dhe të besoj që çdo gjë është gati dhe të presim, po themi, pa i futur dhe nën presion, të presim edhe përfundimin e garës dhe rezultatet e tyre dhe shpresoj që të jenë, pse jo, një përmirësim, një kohë mirë të Frankos, po ashtu dhe dalja në finale e Luizës dhe pastaj shikojmë edhe për më mbrapa se si do të shkojë finalja. Pastaj mundsa dihet me datën 8 fillojnë garat zyrtare të tre mundsave. Janë gjendje shumë të mirë, themi, besoj që do të kemi një paraqitje mjaft të mirë dhe pse jo, siç e thashë më parë, që është pse jo të shpresojmë për një vend sa më të mirë, por po ashtu dhe për një medalje të shumë pritur. Zoti Shima, cili ka qenë reagimi për përfaqësuesen e Shqipërisë, pra sportistët e saj në komunitetin sportiv në lojrat olimpike Paris 2024? Në fakt, kemi duke filluar nga Luisa, po ashtu dhe të mundësit tonë që janë gjithë duke filluar kampionë Europe dhe kampionë botre, kështu që atmosfera ka qenë e mirë, jemi në qendër të vëmendjes se një delegacion prej 8 sportistësh, kemi 3 sportistë që janë në rangun më të lartë të botës, kampionat e Europës, po ashtu dhe kampionit botës. Kështu që çdo gjë është në mënyrë më të mirë, atmosfera këtu në fshat është mjaft e mirë, me aktivitete gjatë gjithë kohës, sportistët më të mirë të botës dhe normalisht të gjithë sportistët, po ashtu dhe ne si staf, do më thënë, motivohemi kur shikojmë gjithë sportistët në një ambient, në një qytet brënda qytetit. Ndërkohë, zoti Shima, jemi afër pritshmërive që patëm kur u nisëm në lojrat olimpike Paris 2024, deri në këtë moment? Mund të them që jemi brënda pritshmërive, kemi mbaruar vetëm garat e notit, me qitje me Manjola Akonini në pistolet, ku nuk ishte gara e saj, pa pavarësisht ajo ishte kualifikuar me pikët që ka kapë për gjatë aktiviteteve, duke nisur nga nesër, po prapë me qitjen, besoj që rezultatet do vinë, do të ngrihen dhe do të jemi një performancë akoma më të mirë të sportistëve tanë, dhe besoj dhe shpresoj që do të arrijmë te objektivi jonë.
Ndërkohë, si janë pritur dhe dy medaljet e sportistëve kosovar? Mund të them që normalisht jemi shumë të kënaqur dhe shumë të zuar, ne kemi ndjekur nga afër, paktën unë bashkë me presidentin e komitetit, i kemi ndjekur nga afër, kemi qenë bashkë me delegacionin e Kosovës. Normalisht ishin të pritshme, por që asnjëherë në sport nuk i dihet sepse ndodhe pak fati me vete, ashtu siç ndodhi dhe gjudisti tjetër Akilit që nuk arriti do të mete medaljën e bronzit për të qindat e sekondit, por gjithsesi atmosfera është e mirë, na kanë motivuar, na kanë motivuar dhe ne, na kanë dhënë dhe ne frymëzimin që pse jo të arrijë Shqipëria për herë të parë të ketë një medalje olimpike në çdo lloj discipline, por ne aty ku po e presim në mundje apo qoftë edhe në atletik. Ndërkohë që gjithsyt janë drejtuar dhe nga atletja jonë Luiza Gega, si është gjendja e saj dhe do të shkojmë në një medalje? Luiza po bën ato stërvitjet e fundit përpara garës, është një gjendje shumë të mirë nga bisedat që kam pasur me trajnerin, me Taulantin. Objektivi i saj fillimisht është që të kalojë në finale dhe pastaj do të shikojmë edhe performancën edhe të gjitha të tjera. Po e rëndësishme është pa u futur në presion të sportistët. Besoj që Luiza do ta tregojë veten në këtë olimpiadë përsëri siç e ka treguar deri tash në çdo kompeticion ndërkombëtar dhe besoj që do të plasohet në finale dhe pastaj është arritje shumë e madhe dhe edhe përfaqësimi në një finale në një olimpiadë, pastaj rezultati aty janë gjithë sportistët më të mirë të rruzullit, kështu që do të jetë e vështirë, por jo e pamundur që ne të marrim Luiza të marrë domethënë një rezultat të mirë, pse jo dhe një pozicion sa më të lartë në renditje. Ndërkohë, zoti Shima, si e pat Parisin në këtë organizim të lojrave olimpike, problemet që patë? Probleme me të drejtën nga pjesa e sigurisë, nuk ka pasur asnjë lloj problemi. Me të drejtën, siguria ka qenë në kushtet optimale, sepse çdo qoshe e Parisit, paktën kur rrethohet hoteli dhe fshati olimpik i delegacioneve, janë të gjithë me polici, me ushtri, kështu që çdo gjë është nën kontrollin e plot të forcave policore, kështu që çdo gjë është e qetë, nuk ndihet asnjë gjë, këtu është një atmosferë sportive, është atmosferë kampionesh mund të them, sepse jemi në një fshat brenda një qyteti, mund të them që janë sportistët më të mirë të botës dhe kështu që kjo është një motivim edhe një shtys për gjithë ne që jemi këtu, po ashtu sidomos për sportistët. Zoti Shima, si ishë lojtari basketbolit, besoj keni patur, mundësi të shihni ndo një deshje e basketbolin në këto lojra olimpike dhe si e keni përjetuar? Në fakt, akoma nuk kam arritur të shikoj një deshje basketboli, përveç arsyeve të punës që kemi këtu për momentin në pjesën e organizimit, ku unë jam pjesë e stafit bashkë me shefin e misionit, por besoj që në ditët vijim, duke filluar dhe ndeshje çerek finale dhe finale, gjysmëfinale dhe finale, besoj që do të jem prezant patjetër, nuk do të shpëtoj edhe ndeshja e basketbollit apo volejbollit apo çdo lloj disipline, këtu është kënaqësi ta shikosh sepse janë ato sportistët elitarë, kështu që është kënaqësi dhe emocione dhe ndihesh gjithmonë i frymzuar pra duke i parë nga televizori, jo më të kesh këtu në live në fshat apo dhe në fushat përkatëse. Ndërkohë që rezultatet besoj i keni ndjekur, Sudani, Jugor, Serbia e të tjerë? Patjetër, janë i fokusuar dhe i përqendruar në çdo rezultat të mundshëm, por janë fokusuar më shumë për të krijuar të gjitha mundësitë dhe kushtet delegacionit shqiptar, sportistëve tonë, kështu që besoj me ardhin edhe të Luizës, jemi pak më të lirë, sepse kanë filluar dhe procesi i stërvitjeve dhe rutinës së vetë që kanë dhe sportistë tonë, kështu që besoj që do të jemi edhe, po unë sidomos, do të jemi edhe më i lirë për të ndjekur dhe këto aktivitete, po gjithsesi, synimi jonë nuk është shikojmë ndeshjet e basketbollit, po është jemi afër sportistëve tanë dhe t'ia plotësojmë çdo moment, çdo gjë që ato të jenë në formën e tyre më të mirë për garat që do të kemë ditët në vijim.
Zoti Shima, ju ka vlejtur kjo përvojë në lërat olimpike Paris 2024 si një administrator sporti e tashma? Çdo aktivitet ka merë eksperiencën e vetë, ka normali, është një eksperiencë me aftë e bubur, është mund të themi evenimenti më i madh sportiv, si që thash, kam qënë, kjo është loja ime e 7 apo e 8 që organizohet nga Komiteti Olimpik që me ardhjën time, por që kjo është ajo top of the top, mund të them, kështu që është një eksperiencë e bukur dhe ja ka bletur mundi dhe sakrifica, sepse them vërtetën, në televizor duket gjithmonë ajo gjëja e bukur, po unë u bë dita e që më u bë dita e 15 që janë këtu në Paris edhe nuk kam dal akoma, nuk kam dal vetë qark apo jashtë këtij fshati. Kështu që është një eksperiencë e bukur, ja ka vletur çdo gjë edhe deri në fund do të jemi besoj me shpresën që kjo lodhi apo të kthehet në një kënaqësi, pse jo me një rezultat të mirë edhe pse jo të arrinte ajo medalje shumë pritur për vitesh. Është më lehtë të luash me top në parket apo pa top jashtë saj, zoti Shima? Është më mirë të luash me top në parket, me të drejtën. Në shaka që bëj dhe me shokët e mi që janë akoma aktiv, që luajnë i them që mos u ankoni, është më mirë kur luani top basketbol, sepse apo çdo lloj sporti tjetër se nuk keni përgjegjësinë, keni përgjegjësinë vetëm të vetes tuaj dhe kaq. Kurse këtu është përgjegjësia është më e madhe, është një përgjegjësi që normalisht duhet të gjesh zgjidhje në çdo moment të mundshëm të ditës. Zoti Shima, unë të falenderoj shumë për kohën që na kushtuat në këto ditë impenjative për ju. Faleminderit dhe juve, ditë mbarë.